Melisa Lika, 13 vjeç, Shkolla Konferenca e Pezës, Tiranë. Siguria më e mirë kur të mendojmë dhe të sillemi pozitivisht. Talking politics, blonde and redhead chicks, old dogs and new tricks, and habits we ain't kicked. And there it's about God's grace and all the hell we raised. And then I heard the old man say, God is great, beer is good. Përshëndetje, më falë, mund të më tregoni se ku ndodhet rruga e ambasadave? Po, tek Vodafoni, se më majtë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Mami! Se më bra mami? Së kemi? Diri! Lodhë ti! He lit a cigarette, said these damn things will kill me. Me dita! Si ishte sot? Mirë! Sot kam suar goca numra nga një shi diri të vjeta. Last call is 2 a.m. I said goodbye to him. I never talked to him again. Faleminderit. Then one sunny day, I saw the old man's face. Front page obituary. Nuk na kushton asgjë të themi dhe të na thon faleminderit. Le të jemi pozitiv.